Pra u përsërit procesi zgjedhor në këtë bashki pas skandalit seksual të regjistruar nga ish kryetari tashmë i bashkisë së këtij qyteti. Humbja në fakt erdhi edhe më e thellë, me indiferencë për më tepër se 5000 votash nga rezultati regjistruar në zgjedhjet e 14 majit. E prisnit këtë rezultat? Të jemi sinqertë jo. Të jemi sinqertë jo në thellësinë e tij. Pa tjetër, nuk duhet të jemi ju i vërtet. Nuk e shikoja gjendjen si më optimalen për të maksimalizuar dhe për të paraqit, për të realizuar një proces ku në kukës të zhvilloj, të realizoj rotacioni politik. Për shumë faktor, qartësisht refuzimi nga ana e një palë e grupit rithemelimit për të pranuar realitetet në teren, për të pranuar se demokratët nga ky dy vjeçar ndarja nuk ka qenë vetëm Tiranë, por ka qenë edhe për çuar thellë edhe në segmentet e strukturave dhe në opinionin patjetër. Nuk ka qenë optimiste sjellja Karshi, sjellja refuzuese do të thoj apo me hile Karshi, gati kontributi shumë sinqert që nga kryetari i Partisë Demokratike Degës Kukës zoti Raçmati dhe strukturave ti ju ofrua palestjetër për një proces përpjekje për të gjetur një emër, një kandidat që i përfshinte të gjitha, që mund të rriste e maksimalizonte mundësinë e fitores apo rotacionin politik. Të gjitha këto u refuzuan. U krye një proces i njanshëm, shumë i kufizuar, termi është i madh primare, por nuk duhet ta fyem termin sepse në 5 ditë nuk ka primare. Ka vetëm një proces të përcaktuar.